Përshën dhe këtonë dhe mirë sërët, në një video, jena këthy, mbas 2 ditëve i kini edhe një video tjetër, super video, që e kini prit, që e 5 vjetë, para se më janë njësë YouTube-es, ju e kini prit qëtë video. Jëmë qëtu me hamë, zënë une, ta qëtona me bo qëtu, qëtona me bo këtu në dorë, moshtë mi ndru vendet, du me thonë, monitorin tem, du me thonë, kompjuterin tem, krejt kena mi qitë qëtu, dhe sot këtot hamëzës do të mi qitë atje. Dhe arsyja është se këtë drita këtu edhe pozicioni këtu nuk po më pëlqen mu kur po jem live stream, ma mirë është piqësujt, në live stream po bojnë zënat në trovo. Para se me poju këtë video deri në fund, o shumë interesante, jo një 2 minuta të sponsorizume. 2 minuta sponsorizume, mas 2 minuta vë këthejem, ne ka sponsorizu edhe këtë video BitLevelX faqja, kështu që këshërëni edhe shije mas 2 minutave. Jena këthy këtu me sponsorin e këti videos BitLevelX, i kena do video për këto. Nesër kritili një vlogin që më dojnë me babin tem, e këmë bu një vlog për herët parë, dhe ndigoni që tash këtu, që ka duni me bu është këtu mu registru e kini, mu registru emnin, bëjemnin, e-maili, numre telefonit, pasordit, me pranu që to kushtë që i lypin këta, edhe e prekni Open Free Account. Kër e prekni Open Free Account, këtu mundin i pa djema se i konfitu 1000 dolar, du me thonë mranda 5 ditve i konfitu 1000 dolar. Shalut juve që e jeni mbi 18 që veç ju me përdor këto, linkin e kini në description, mundeni me shku poshtë, me pa mu registru edhe nëse do një e provon i fatin. Për momentin e kena 39.000 dolar bitcoin, të nune kom lujt kur ka pa, kur u konë 29 a 30, nuk di, du më thonë 9.000 dolar mdo këtu rritë prej që e kom lujtune për herë të fundit. Thejmë edhe njerë gjima këtu, rranda 4-5 ditve kur konë videoj e me fundit, mi fitu 1.000 dolar, jënë super për këto kushtet që i kena na që tash. Unë që të faqë, dhe i tash nuk kom hup asë njerë. Kom shti, i ku pas do pare, i kom shti edhe kom menu se kom e shku të në kohën të poshte, Bitcoin dhe edhe për fa investova për që kom e shku të nelte edhe i fitova 1.000 dolar, njema 1.000 dolar. Kështu që tash kom e investu edhe qëto 176 dolar kom e investu për me shku manel, për me shku manel, djema, po shpesoj që ku me shku manel. Ma mërmendja se komi nëzirë 5.000 dolar, djema, 5.000 dolar ma mërmendja se komi nëzirë rënda këtynve 10 ditve, po shpesoj që ku me konë ashtu. Okej, po shkoj me një invest, që tu përdo nëmi investu që tash, që to 76 dolar, dhe shkojmë këto popular se investoj gjithë që tu, pa që është fillimi mujtë, du mi shti që to 76 dolar në që ku më shku të nëllëte 83 më ka kushtu krejt e tash qka du me bo tash 100 dolar të fundit ku me bo ok tash du me investu edhe du me bo diqka qëtu 100 dolar ku me qitë që ku me shku të nëllëte pse të nëllëte se është fillimi të poshte se është fillimi mujtë edhe ekziston mundësia se gjdo fillim të mujtë që ashtu që shëkum pa une, janë isë pak me ra Bitcoin ti edhe ishtim i investojmë që to 100 dolar. Da, 110 më ka kushtu. Okej. Më thonë, shashën basë më kanë betë 982 dolar më kanë betë përgjithsi shtu. Kështu që bol shifra e bol numri madhë është kjo. Po shpesoj që ku me fitu une në video në radhës, nëse fitoj me njerë e ku me aplaudu edhe video në radhës që 2 minuta kështu. Kena investu, këtu e na veç 27 dolar e na profit, deri sa 70 e na në humbje, edhe peshojmë se këtu o të shku të poshte, kështu që qëtash ka njerë të nëllë të ka njerë të poshte, kështu që parët mranda 24 orëve mundëm i bo withdraw. Okej, qëtu jena veç në fitim 62, po i kena investu, këtu jena qash fitim 62, po i kena investu, djema i kena investu 75, mos harojmë, kështu që halojena qash minus. Na shije me video në rodhës nëse nese qëtu shkojnë të nëllëte, edhe bashkë po më intereson fundi mujtë, sa komi që une, sa komi mujtë me fitu parë une deri në fund mujtë. Vazhdo një video anë që kini më kënaqë. Oke, jena këtu ishtu mas 2 minutave dhe po shpesojmë se Hamzës s'ko mi pelqy që kjo vend që tu. Po vështema kompjuterin. Qysh kompjuterin?
Smo imi talon kompiten, du të me se i kom programet për ati me krejqë su. Ja, li, li. Për marë kompiten tem, për qesim që ti të ndin këtu atë ramund është ti me dekoru që tu qka durqe. Pjesa jo të është. Edhe fena mu mesi. Fena mu është mesi. Shbiri njerë së tu. Oke, okay, djejmë mashin pas pak, për cilën e video në deri në fund, o shumë interesant e video. Qëra ka ndodhë mu e gafit në market, në një qips. A ti që ka ndodhë, e kina gjetë një qips, mranda si kur me pos diqka but krejt. Po? Edhe, mos të foli, kësher një video në lejnë fund, kësher një video. Ndet, je qërë, me. A krejt së të mjë nga? Krejt së të. Veq, së ka minë kry burë. Që është mund është me pi bira dhe me ongër këm bananës. Së është e vërte. Nuk hotim bananë. E, djema, shtash du të me bo dhe pak mirë, se na porosit e ndo. Qa po marim? Jogurt. A dhe jogurt, pëse jogurt? Aja, po marim edhe do bukë edhe diqka për ma vonë. Svesoj që më bona. Që është bre, sun tosh ani? Sun qyfte, që popa. Që shka kena ongër? Se kini prit këtë vlog. Ha? Ka u marrë? Ja, që si s'pi une. Një hiqa? Ja, ja, alkohol une s'pi pat. Ja, ti veç bira pin. A ne po, që si deshta me... Ajo s'osht alkohol. Jo, jo, deshta me së në rakia e shto, kësi s'pi. A nuk i pina? Ja. A bon një djas që ata, morim asit djeks. Po... Ha? Po. Që shtu ki pikant? Po... Po. Cilat janë? Qëtas janë? Ashtas janë? Qëvarë? Ashtas janë? Ato djekës atë që i meshe. Që tu mërë duhet me pondi ka? Ska më s'po ke. E qëta djath? Me cja di farë djath i Hollandës, djekës. Hollanda? Po, Hollandës. Që këtu ka një të cëvë pa ta marë? Për me? Jo mërë super... A, a po të përmarë mi djath burë? Që si ja? Po. A ti dëma qëtu që a përshkun qëtu? Cile? Qëto? Qëtua? Po. Topli canka sirsiristu e u tecnosti. Sirse u tecnosti, që i bjen uful... Uful? Po. Po. Kena ble krejt marketin. Mer, a pëmbojnë ti shto? Krejt marketin e kena ble. Krejt marketin e shto? Na, mbojnë ti shto? Që si e fshiva pa kamerë në ma pas tash. Po. E okej tash. Qe ku janë? Jo s'janë. Sko djekon e. Bas të janë delin. Që tu jënë konë mërë burë dika. Në vënë tomën për ata jashtë që jënë të në pëjtë. Vita. Merë ka shka valë të mirë me të si. Po merë shka dush burë. Po të podi. Kena hongër edhe tash nuk podim shka me marë. Mos të kishim hongër tash kishim blekre që të elkosë të. A do në mishë fatë, s'ka këtu kësi? Ja, prej që fatë. A, prej që nështë ajo ka ndru vendin këtu. Ja, e që a fi, më prej të si. E, a do në... A do ata marim qësi? Mishë fatë është. Mere, po së këmë të qëka e mire. Qysh? Kajtë, mere, bjerë. Kjo me meze. Hërë këtu, hërë. Qysh 2 euro? Hërë këtu. 2 euro 39 cent, jo 2 euro. E qysh mundë briska, së kjo në lorë? Së gjukë, qëka janë këta? Djema, këto e në qëmime të mashtruzve. 2 euro që kjo. Mishtu edhe 2 euro e marrë një kilë, grejt. Ajtë për qëta. Qa duhet me bojnë, na duhet datën mja këshyë. Edhe 4 mujë, edhe 2 mujë. Së di ka shkoj kjo. A, që e tomëli që paja, ajo ka lypë vita. Vita, na vindo tomëli me marë. 3.2. Ku shkove mëra? Që? Djema, jena to të qipsat, jena këtu të qipsat me gafin edhe jena të i prejtë qipsat, po kur i kena prejtë qëto, është të shumë butë mrena, hitë këtë buto. Shumë butë, si me pas paloma. Si me pas paloma, ajo qip. Si ka qenë dikush e ka mbush me ujë. Ka mundësi, s'po di. A për marim? A këtu këto normal grë-grë po bojmë, qele. Po bre, qele e pagujmë që ka? Jo bre, e qelim jashtë. Jo bre, s'ka lidhje. Po më përta tash me ta në tonë kuhën. Vesh qele dhe tani e qojmë kacë dhe qe. Po bre. A mundëm? Po bre, kur gjoso? Ha? Kur gjoso? Jo.
Čele, bro, čele, guzosko. E, a što što kena me pagu? Inđi zonu, hajde. Čips, valoj, čips. Poveš, e ško kjo kšu? E, čul, ljak. Pre me, a, lešte. I ga i uj. I ga i uj. Poveš pak? Po. Po. Ti sa problem. Nara, čka da se žuj, me pagujem. I ljahko ka. Fajni. Pa da ko kolica. Zdi kako je. Zot nija mund li rësht mi qelë shtu qipsa. Po. Edhe me hongër, edhe kur zho, edhe s'na shak kush. Po. Pse një gjizove ftyren e asaj në qike së kur thak. Ku e kena kolicin mërë në? Ku kolica e në mërë? Ku kolica e në. A që? Ale to škoda. Baba Dimri po na vjen, plot dorota po na sjell. Veta, ka duar. Çako këtu? Po et kolica. Pa i thon. Jo, është për juve. Smoka kini. Kini edhe shokolada. Çka e liu ndër me vetë? Unë vetëm me çfarë. Ani, çumsh, çumsh ti jepi. Që 2 litra tomël di kum leje. Banana. Halal kofshin. Ju si ka të kafi më tash. Tërë kemi të djalin çokoladat, kështu. Tërë ju dy atë çokoladat. A çka jeni ju? I ndani për gjysë, a bën? E jep 2 cent, 2 cent. Çto sa smoki ka? Mi merë si shë. Një kini. Qëto? Edhe një. Kësta. Kësta, ku shanë kësta? Ajo. Ajo. Jepja kësta të për fëmi. Masi edhe qumësht ka. Tash i ndoni. A o mirë tash. Ska mo. Miro, ska mo, kur gjo. Tumë. Kalën i mirë. Te cili kërë me ci? Ajë te kuj jemi, te jemi. Gjene kuj. Ok, djema se që shmundeni me pashë të, kjo është monitori jem, që kjo ku përshinë une, dhe që kjo, këtu e kena qelë Discordin, po nuk mundeni me vrejt mirë. Këtu në basë është tash vendi Hamzës, të ka këta Hamza monitorin kryesor, që kjo i vogli që përshiet është aty ku mundet me këshirë qatin. Ok, djema, tash jëm ka du me këshirë, mi u këthuj pak ma shumë videove, edhe shpesoj që keni mina përkra, që si që shkani, si që shna keni përkra deri sot, pritini nesër një vlog me babin të më konë shumë interesant, u konë shumë interesant, keni mu pak të kesh, du me thonë nesër, eventualisht mas nesër e qesim vlogin, se vlogi është i gashëm, veç kena me arsyja, pse për shty një dita dy, është veç me këshirë a konfitu diçka une për shto dy ditë, në atë videon që është sponsorizu me mbet për Beat Level Exit, edhe nëse kom fitu diçka, do në me këshyre dhe me postu. Fam dherët edhe njëra që e këshyre qëtë video, edhe kena më këthy me video jashtëzakonisht mira. Jeni matë majtë shihim video në arshme.